Jovana K, nga Tetova, si kundur thonë mediat aty, dhe motra dhe ka deklaruar se motra dhe babai saj, që ishte shtruar në spitali modular që dojgjë mbrëm, ishin të fundit që shpëtuan dhe shprehet se zjari mund të ketë nisur nga dhoma ngjitur me taku, mjekët po përpiqeshin që të sillnin pra në gjendje më të mirë shëndetësore një vajzë përmes defibrilatorit. Pra është një tjetër arsye kjo, një tjetër shkak ku ose një tjetër pistë ku me sa duket po përqendrohen hetimet? Do të thonë ashtu siç e përmendët edhe ju, por vetëm do të thonë dy informacioneve që i kemi ne, dyshimet nëse zjarri u shkaktuan nga bombonet edhe siç e përmendët edhe lidhja jo adekuate energjisë elektrike, mund të jetë edhe kjo që thoni ju, mirëpo ne përderisa nuk kemi ndonjë deklaratë zyrtare nga organet kompetente, nuk mund të. Ne kuptojmë thjesht dëshmi. Ajo që dhe më thonë që u bë thirrje sot edhe nga presidenti i shtetit që ishte sot në vendngjarje në Tetovë, edhe nga gjithë kabineti qeveritar, për momentin organi i akuzës, dhe më thonë në domenin e saj, të hetimit nuk kanë ngritur dyshime për zjarre në qoftë se ki ka qenë, dhe më thonë, zjarri i qëllimshëm nga faktori njëri. Për kundër asaj, edhe pse para dy javësh, ka pasur përpjekje që rrjeti oksigjenit në Tetov, po në këtë spitalin modular në Tetov, është bërë përpjekje që të shkatërohet rrjeti i oksigjenit. Mirë po, deri me tani nuk kemi ndonjë hetim serios dhe nuk e dim në qoftë se është arrestuar ai i cili ka shkatuar këtë gjë. Mirë po, përsëri duhet t'i referohem gjithmonë deklaratave zyrtare deri më tani që i kemi ne. Prokurorët, domethënë, pretendojnë që mbyllja e hetimit çdo versioni dal, domethënë, deri mbetet në opinion, çdo versioni dal në opinion mbetet në sfalla të spekulimeve. Prokurorët kanë marrë po ashtu edhe dëshminë e punojësve të spitalit modular, ndërsa nga 14 viktimat e nxjerra për një pjesë kërkohet analiza ADN-s me qëllimin e identifikimit të tyre. Ajo që ngritet duhet të cek nëse milioni, ajo që duhet të cek është, domethënë, përkundër asaj që Ministria e Shëndetësisë tha që disa herë është paraqitur se ka pas parregullsi, mirë po Ministria e Shëndetësisë thotë që spitalet modulare në Tetovë dhe në vende të tjera janë ndërtuar në pajtim me të gjitha procedurat. Që janë 19 në total, apo jo, Emir?